Një trend i kohës fundit është dieta vegetariane. Sigurisht që ka shumë përfitime për shëndetin e njeriu dhe sidomos për ata që vuajnë nga obeziteti. Megjithatë, duhet kujdes për produktet që përzgjidhni të konsumoni, si dhe për kombinimet ushqimore. Të kontrollojnë sasinë e karbohidrateve në dietën e tyre, pasi në shumicën e rasteve abuzohet me sasinë ditore. Mos konsumoni produktet e përpunuara, si biskotat, çokolatat, sheqer dhe yndyrë. Mos konsumoni patatina, por drithrat të papërpunuar. Zgjidhni sa më shumë ushqime natyrale. Përveç karbohidrateve, duhet të keni një vakt të mirë formuar në raportin karbohidrate, proteina dhe yndyrë. Nëse regjimi ditor ushqimor nuk do të jetë në këtë formë gjatë gjithë kohës, do të keni uri, duke qënë se niveli sheqerit në gjak do të jetë i lartë dhe pesha trupore vazhdon të jetë i lartë ose do të rritet. Këshillohet të kryeni analizat çdo 6 muaj për nivelin e feritinës dhe vitaminës B12. Ndërsa për të evituar anemin dhe për të rritur nivelin e proteinave në menun ditore, atëherë duhet të përdorni dhe të konsumoni barbunjet, fasulet, thjerzat edhe bizelet.